Kur flasim për planin e tyne, për okupimin e veriut, për agresionin mbi sovranitetin e vendit ton, sulmin terrorist i cili ka qenë ndërlidhur drejt për drejt me Serbinë, Vučićin dhe aktorët tjerë, ne bazohemi gjithmonë, zotri Matoshi, kur flasim, në ato të cilat na i ka thonë drejtori i përgjithshëm i policisë, e cili nuk është i vendosjes, po është i policisë, te agjencioni jonë për inteligjencë, pra në AKI, dhe te segmente tjera të sigurisë. Një, dy, për pos aty ato që i tha Mefi, pra kalibrit ku janë hedhur, e të tjera, janë 500.000 fakte që ju kanë dërgu të gjitha instancave, Bashkimit Evropian. Veç pak, të gjitha instancave ndërkombëtare. Mshtyne me e thonë që 500.000 ishin, se s'është dashur me e thonë. Po, s'është ku tha rëndësie kjo. Po, ka shumë rëndësi. Ja, ka rëndësi. Pra, 500.000 fakte, jo ndërgu, a din sa janë 500.000 fakte? Si 500.000 fakte, bash 500.000. 500.000 janë argumente. A më ndoha dhe kështë 500.000 fakte, hiperbolë, së përdojnë hiperbolë. Jo, numër i sakt. Ok. Pra janë 500.000 fakte të dërguara për të gjitha këto që po i them. Kur themi, kanë posë synim me orë deri të lumi aty, edhe të okupimi i veriut, apo mlen pa. Jo, jo, që ka bon NATO në këtë ratë? A ditë kërë është tirë, a ditë kërë është tirë prej policisë. NATO flanë që është tirë? Po që është të kalëzaj? Po që është motë e të lumi më e të? A ditë kërë është tirë drejtori kërë e ka thirë, këforin, i ka thonë, këfori, ju jeni ragu si i parë. Edhe kryin e punë. Ju duhet me ragu dhe ju këfori. Kfori Alen, kfori ka thonë krye punën vetë, se e shtetë vetë, se ki sovranitet vetë. Okej, Arber, tani... Alo se krye, edhe pak, po se ke qëri në pytja, a bibi që bëja Shtetet Bashkuara të Amerikës janë padrejt, se së janë duke i trajtuar të 500.000, janë padrejt në e Kosovës, apo duke të, apo duke të, që janë të padrejt në e Kosovës, janë duke janë bajtë në Serbis, apo duke të, nuk po përmë në Serbis, mendoj që, me që të raport me ne, nuk janë të drejtë. Po mendoj që këtë Arber, këtë pjesën e diskutimit për rastin në bëndës, e bënëm këtë, e bënëm tha këtë, sepse të pëlqej, mundal që të jo, jo, ajde të pale këthejtë kunder përgjit. Kem të këtë pika që e te. Dakar, dhe që të dalmi të që kjo rast, po du me të thonë që e bone këtë diskutimin se të pëlqej më nalë që aty. Unë s'kam asë një vërejtjen dhe e qeverisë për këtë rast. Ka reagu, që shërdasht me reagu. A e që thëtë Zëti Kurti edhe presidentja edhe Zëti Konjufca, është që thëtë kemi dërgu pa nevoj sporta specialin veri. Këtu ka qenë me nevoj, këtu ka qenë regull. Këtu qeveria Kosovës, policia Kosovës kanë vetu me regull, në regull është. Edhe të tjertë kanë thëtë, dërsa në letrë thëtë kemi dërgu pa nevoj sporta specialin veri. Edhe kjo është e vërtet që kanë dërgu pa nevoj, sepse është mundu që në njërë ligjore me regullu problemin e veriu të cili është problem politik, nuk është problem ligjore. Edhe ligjore, po, që është edhe Serbia ka problem njërë ligjore me shukrejt pavarësin për republikë. Po, problemi s'ka qenë ligjor, ka qenë problemi politik. Po, ka shumë pëse, ka shumë pëse, Shiko, në vitet e 70-ta, 80-ta, 90-ta, pushteti sërb, ka thonë që këto veprimet ilegale janë të paligjshme, edhe duke i arrestue, duke i dënu shqiptarët e Kosovës, ka menu që rregullon problemin. Nuk kemi arrestu, ne kemi dënu. Nuk kemi arrestu, jo, më falj. Pra, kjo është zgjidhja ligjore që shka dashë Serbia me zgjedhë problemin e Kosovës. Pra, s'krasim zlinë. Edhe ne kemi dashë me shtri sovranitetin në pjesën tonë të veriut, me ligje. Menoj që këtu Zëti Kurti ka të drejtë.